Alhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi e gjma'in. Falenderimet dhe lavdrimet jenë për Allahun, salavat dhe selamet për pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wa për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta të cilët të pasuan dhe pasojnë, ndjekin dhe përvjojnë rrugën e ti të ndreqme deri në ditën e gjykimit. Dëshmojmë atë që thellë e kujtivojmë në zemra tona, se nuk ka zëtë që mëritan të adhurot me të drejtë posallaut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ne inshallah në këtë ders do të fillojmë të shtjellojmë një temë e cila ka të bëjë me burrin e parë që i paraprin listës së burrave të mëdhej të përqësuar me xhenet nga ana e Allahut xhalla shanuhu ve xhalla jalalu dhe përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky burr i cili në shoqërinë tonë, në umetin islam, njihet me emrin Abu Bakr sidik, radhiyallahu an, ky është burri i cili është prej burrave të parë do të të përgëzuar me xhennet. Pastaj është prej burrave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte shoqëruar në çdo rrugtim, në çdo të mirë dhe në çdo të ligj, ishte shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E bubekri radiallan me emrin e ti dë vërtet, dhe të që njëhet në libra ma shumë, se sa so në opinionin e gjërë, emri ti një prej mendimeve, dhe të është që është Abdullah ibn Kuhafe el Kureshi e Tejmi, dhe dhe kjo është një prej emrave të ti, që nuk është shumë i njër në mesin e njerëzve, por dhe dhe që është i njër në libra. E bubekri radiallan është prej burave të mëdhajt, për të cilët uh, ka dëshmi prej Kurani i Kerimit dhe prej dëshmive nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu prej dietarëve të mëdhtë të helisunetit dhe xhamatit që dëshmojnë që ky është prej burrave më të ditër të umetit pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe është prej burrave që e zaventoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes së tij në xhilafet. Do të thotë është halife ti rasulillah, është halifja i Resulullahit, i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, ky është burri i cili mori përgjegjësitë e ummetit, përgjegjësitë e burrave të mdhaj, do të me të gjitha ato të cilat u parashtruan do pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të gjitha sfidat, me të gjitha peripetitë që e shoqëronin shoqërinë me dinase në atë periudhë kohore e në veçanti do thot pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur kishte luhatje në mesin e fisëve do thot fisëve arabe të cilët disa do thot duke u qenë të prirë prej munafikëve disa të tjerë do thot banën edhe rrit dhe dolën prej dinit të Allahut po me këtë këtu sfida ishte do thot ai i cili u ballafaqua ishte Abu Bekr Siddiq radhiyallahu anhu për madhështinë e tij për vlerën e tij për peshën e tij për imanin e tij të madh Në vjen një transmitim prej Muhamedit të birit të Aliut radhiyallahu anhu, i cili e ka pyet një ditë babain e tij Aliun, dhënrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha: "O babajim, tha cili është mbas prej burrave, cili është burri më i mirë, prej burrave më, më të mëdhaj, mbas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam?" Ndërsa Aliu radhiyallahu anhu ju ka përgjigjë të birit të tij Muhammedit, duke i thënë se ai burr është Ebubekër Sidiku radhiyallahu anhu. Dhe vazhdan Muhamedi i biri ti me pytjen drejtuar babaj të ti, Aliut, duke i thonë, po pas e bubekër sidikut, dikut, radjallan, kush është burri që është pas ti në, në list, në, në, rangun e lartë të burrave, dhe Aliu radjallan, ju përgjish duke i thonë, se pas e bubekër sidikut, dikut, radjallan, gjindët Omer ibnul Hatabi, radjallan. Dhe të regonë Muhamedi thëtë, dhe shëta pysë babajnë tim, Aliun, se kush vjenë në listën e burave të mëdhaj në rënditje, pas Omerit Radjalan, dhe dhe të kisha frikë se baba im dhe të përgjigjej dhe dhe të thashtë se ishte Othmani Radjalan. Dhe dhe të unja për aprina, dhe të Muhamedi, dhe i thash, e pas Omerit Radjalan, dhe të jetë ti o baba im, dhe të ndërso baba im Aliu më shë dhe më gathonë, o biri birim, unë jam vetëm një prej muslimanve. Aliu Radjalan, është ai i cili pra të birit të tij i tregon për vlerën, madhështinë, burrërinë dhe renditjen do të kush ishin ata burra të mëdhaj që erdhën pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E, flitet se kush ka qenë prej të parëve do të thotë që kanë pranuar Islamin dhe kanë hyrë Islam. Dhe ka hilaf me sulemave se kush është apo pe grave, apo pe burra pe fëmijëve apo pe robërve Dhe imam ibn Kethiri, Allah e më shiroft, e soli do të një përmledhje duke u përpish, do tëtë që të të që ti të bënë të gjitha mendimet në një vend. Dhe kjo e bënë një rinditje interesant dhe thëtë, Khatijja radiallahu anha të është për gru në pejgamberit sër Allah a.s. Thët është gruja e parë që e ka pranuar islamin prej grave. Ndërsa Zeyd ibn Hadithë thët ishte rubi i parë i liruar që e kështë pranuar islamin. Ndërsa thët prej fmive, thot është i njohur dhe është e ditur thot se Aliu radhiyallahu an Ali ibn Abi Talib është prej fëmijëve do të thotë i, i parë që ka hyrë në Islam që ka pranuar Islamin dhe e ka dhënë besatimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndërsa kur flet Ibn Kathiri do të për burrat dhe të lirt thot se Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu është burri i parë i lirë pra që e pranoi e pranoi Islamin këtë fjalë të Ibn Kathirit mund ta gjeni në Bidaj wa Nihaj në librin e tij, do të cilën është i njohur për lexuesit. Të flitet për Abu Bekrin radhiyallahu an është e pamundur që mos gjesh lavdata nga ana e vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton nga Abu Huraira radhiyallahu an Fat e kam dëgjuar të dërguarën e në Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thonë kushdo që shpenzon diçka për çështjen e Allahut do të thirret të hyjë në të gjitha dyert e xhenetit. Dhe thot, o Rabbi Allahut, kjo është e mirë. Ta dini, do të thotë që kjo është e mirë që dikush të shpenzon në dinin e Allahut, të shpenzon për kauzën e Islamit, të shpenzon për hir të Allahut xhallashanhu. Ai që nga ata që, ai që është nga ata që falin namaz, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të thirret nga dera e faljes e ai që është nga njerëzit e xhihadit do të thirret të hyjë në xhenetin e Allahut përmes derës së xhihadit. Gjithashtu, ata të cilët janë të njohur në dhënien e zakatit do të thirren të hyjë në xhenetin e Allahut nga dera e zakatit. Gjithashtu kemi do të, të edhe për atyrat të cilëve japin sadaka dhe janë të njohur në sad dhënien e sadakas dhe pejgamberi alayhis e para na para lajmëroi dhe na i bani me dije që ata të cilët janë të veçuar në sada, në sadaka dhënie do të thirren nga dera e sadakas të futen në xhenetin e Allahut. Sikur që e përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha se ajruset ajruset do të thirren për një derë të shur, të quajtur Er-Rayan, do derë e ajruset që do të thirren të futen në xhenetin e Allahut përmes kësaj derë vetëm ata të cilët ajruan për hir të Allahut. Ebu Bekri, radiallahu anhu tha, a i që do të thirët nga të gjitha dyërt nuk do të ketë nevoj për asgjë tjetër. Dhe a i shtoj dhe i tha pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam, a do të thirët në nga të gjitha dyërt, ja Rasul a ka mundësi mu thirët i, i për për gjitha këtyne dyërve që i përmende ja Rasul o i dërgum i Zotit? Dhe pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam ju përgjith dhe i tha, po shpresoj që ti do të jesh për tyre o e Transmeton transmitimi do të gjinde në sahihun e Imam Buhariut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte prej burrave që e shoqëroi pe Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë udhimit të tij, gjatë hijretit të tij për në Medinë, kur vendosi që ta lëshonte Mekën dhe të bënte hijret për tek Allahu xhaleshanu u xhale xhelalu, atëherë shoqruesi i tij besnik do të ishte ky burr i madh për cilin ne po flasim, ky burr i cili quhet me emrin Abu Bakr Siddik. E kët fjalën Siddik ju ka shtu pas hyrjes së tij në Islam, pra do thot këtë epitet madhështor ia dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shkak të sinqeritetit të tij të madh. Transmetohet nga nana e besimtarve nga gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Aisha radiallahu anha, e se la thot, atë ditë kur i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam përgatitej për të bërë hijret. Dhe kur u informua Ebu Bekri radiallahu an për që të jetë shoqërus i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë hijret, thotë un s'kesh na pa deri në atë ditë burr i cili çon nga gëzimi. Thotë hera por që kom pa di kan, nëna besimtarve, Allahu qoftë i kënaqur me të, thotë hera por që posht një burr tek sa çon prej gëzimit pse do t'i bashkangjitej pejgamberit sallallahu alaihi wasalam në hijrëtin e tij. Ta dim po flitet për hijrëtin i cili nuk ishte vetëm nder, por ishte edhe sakrificë. Ishte sakrificë me plot kuptimin e fjalës, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasalam jat kthi hijrëti kërkohej i gjallë apo i vdekur prej mushrikinve, prej atyre të cilve kishin përsynim dhe kishin për qëllim vrasjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shoqërusit të tij. Kishin për qëllim që ta mbyllin një herë për gjithmonë kapitullin e këtij thirrsi në dinin e Allahut. Ati i cili i rrezikonte të adhuruarit e tyre, idhujt e tyre që adhuroheshin pa të drejtë në qytetin e Mekës. Pra, ishte bubekri Bekri radhiyallahu an duke qenë i vetëdijshëm, ishte prej burrave të mëdhej, duke qenë i vetëdijshëm për sakrificën që mund mund ta gjente në rrugtimin bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për vendoshmëria, sinqeriteti, dëshira për të flijuar në rrugën e Allahut dhe për ta çu përpara kauzën e Islamit dhe për ta pas këtë nder të shoqërimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk undal ndal pra do të me të gjitha rreziqet prap e Bubekut radhiyallahu anhu ishte ai i cili me vendoshmëri të madhe e shërëqëroj pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam në këtë u më dështur. Rozi, Allah më shiruft, e shpjegën thanjes e thnejn, thanjes thot kështu, do thot, kur flitet i dytin nga të, nga të dy. Imam Rozi, thot a i që, i cili ishte i dyti që filloj tiftej njerëzit në islam, pas pejgamberit sër Allahu a.s. ishte Ebu Bekri. Aje i cili e shroqëroj pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam në hijrat, Ishte pra pejgamberi, ishte Abu Bekri radhiyallahu anhu, ai cili pra i dyti, i cili e shoqëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ishte i dyti në çdo fush betej, do duke shëshruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra ishte i dyti edhe i cili u varros pran trupit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Mah Mah Mahmud Alusi shkruan në librin e tij dhe thotë: Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e filloi hijrëtin e tij, edhe shoqëruesi i tij ishte Abu Bekër Sidiku radhiyallahu an, thot kur shkuan afër shpellës thaur, një shpellë e cila nuk ishte në drejtimin që çonte në, dre në rrugës për në Medinë. Ishte strategji e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi wasallam ishte strateg i madh. Dhe kishte edhe shoqëruesin e tij e bubekrin radiallan e kishte që e njëhte këtë strategi madhështure nga ona pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe u dhe kurdua në ranë në ujdi që mos të në rrugën në drejtim të medines në rrugën e zakonshme për shkak të rëzi që ka nësej nga ona mushrikinve. Por, e bon do dhët një strategi të veprimit kur dalin nga qyteti i mekës u nesën në drejtim kontra me qytetin e medines vetëm sa so, për t'ia humbur, ë për t'ia humbur pistën e hetimit apo të ndjekjes mushrikinve. Dhe ato që ndruan për 3 ditë, pra do të shkuan tek një shpellë e quajtur Shpella Theur, dhe Abu Bekri radhiyallahu an ishte ai i cili i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasalam, "Ya ja Rasulullah, fliofsha babain dhe nënën për ty, tha nuk të bën të futesh në këtë shpellë derisa unë do të futem inshallah dhe të shoh mos ka diçka e cila rrezikon të në Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Mahmud Alusi thot është futë Bubekri radhiyallahu në këtë shpellë të shujtur shpella Thaur dhe e ka pa po në mënyrë të detajuar. Bile thot për habithët kudo që ka pa po, zgavra brenda kësaj shpellë që ka menduar që mund të jenë të rrezikshme për jetën e pejgamberit alayhi salatu aleyhi wasallam dhe për rahatin e tij, thot ka marr një pjesë nga çkmisha e tij, nga rroba e tij dhe ka ka ndo disa prej rriskave dhe i ka është përpish me mbyll të gjitha ato vrimat të cilat mund të jenë rrezik potencial për mirëshanin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tek atëherë thot kur është siguru e ka thirr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të futet dhe të bën shoqëri në shpellën Theur. Kur janë futur në shpellë, thot e ka vendosë pejgamberi sallallahu Allahu aleyhi wa e ti të lume në prahenin e burrit besnik, në prahenin e bubekër sidikut radi Allahan. Tek psa pejgamberi sallallahu Allahu aleyhi wa sëlem pushante, e ishte i rahatuar dhe pushante me kokën e ti në prahenin e bubekërit, shokot e ti besnik, në ato qaste është ka fshu e bubekëri radi Allahu në komën e ti nga një akrep, e në dhe nga dhimbja e mave e bubekëri rëdhe Allahu anhu filloj që ti rëdhin lëtë për faqet e ti. Mirë po asësi nuk pranante dhe nuk dëshirante që ta shqetsante të dërguarin Allahu të sërë Allahu a.s. mas krejt ati utimi dhe mas krejt ati rëziku dhe ati shqetsimi që ju është e kanus për i gamberit a.s. dheri në atë u qostë. Pra, e boni mallë e bubekëri rëdhe Allahu ta sfidej vetën e ti me atë të të thumbimit të, të akrepet, por nuk e boni mall e Bubekrit radhiyallahu an që ta shqetësonte të pejgamberin Ali sallallahu alaihi wasallam dhe t'ia prishte rahatin për atu pak çaste derisa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po pushonte në pranë tij. Mbir ngo mir po nga dhimbjet e mëdha. Pas piskimit nga ona e akrepit, e Bubekrit radhiyallahu an niti dhimbja është të fortë sa so që lotët i rrodhën për façet e tij dhe pikën në façet e pejgamberit në ftyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tek atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ran pika të lotëve të Abu Bekrit radhiyallahu an në ftyrën e tij të lumë, atëherë është ngrit dhe ka pyet dhe i ka thonë çka ndodhi o Abu Bekr? Çka ndodhi? Pse po çon? Dhe Abu Bekri radhiyallahu an i tregoi tha ja Resulullah, vallahi tha nuk deshta të të shqetësoj se të poshtë që tek Thot, po pushoj. Thot mirë po mësi u zgjove, thot po të tregoj që një akrep i cili gjindej në një zgavër ofër komës time, thot më thumbaj në komën time dhe kam dhimit të furta. Pegamberi sallallahu aleyhi vësallem e ka marrë pak nga pështyma e ti dhe ka vendus mbi plagën e bubekrit radiallan e cila i shërbej pra dhe që të përfundante ishte e mjaftushme që të vendus e pështyma e pejgamberit të aleyhi në varën e, në vendin e guditis e bubekrit dhe në atë qast do të përfundan dhe dhimja e bubekrit radiallahu anhu. E bubekrit radiallan ishte prej atyri cili u shqetsua kur mushrikinet e mekës u afruan të kdera e hyrjes e shpilës. Ishte i shqetsuar për jetën e pejgamberit sallallahu aleyhi veselem. U mërzit dhe kishte frikë dhe ja bante me dje pejgamberit sallallahu aleyhi veselem që nëse mushrikinet do të ulen apo do të gërmuzën, të dë kanë mundësi për të nëjpa kam të tuna. Dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, duke i qenë i mështetur fuqishëm në Allahun Gjellëshan hu, i akthej shukët të ti, e bubekërit të radjallan, duke i thonë, o e bubekër, mësë mërzit, sepse Allahu është meni. Allahu është meni, që ka thu për o e bubekër, për dy bura i treti të cilve, është Allahu Gjellëshan hu por po ja ban me dije shoku të tij që mos ke problem frik, mos u mërzit sepse Allahu është me ne. E Bubekri radiallahu anhu ishte prej aty në burrave të mëdhaj, pra do të thotë që e shoshroi në ditët më kritike pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të flitet për historikun madhështor të Ebubekrit Sidikut radiallahu anhu, duan ligjërata të, të tëra sepse janë shkruajt me 10 libra voluminoze me këtë histori kaq të bukur, me këto fragmente nga jeta e këtij burri kaq të madh. Por kjo ishte një përmbledhje e shkurtër në lidhje me rrugtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në drejtim të Medinës për hijretit, të cilin e bani pejgamberit sallallahu alaihi wasallam së bashku me shërbësuesin e tij në Abu Bekr Sidikun radiallahu anhu. Pra ishte ky burr Ebu Bekri radiallan, që edhe në ditët e para ordes e islamit, e shoqëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por ishte ky burr që nuk ju nda pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe në ditët e pas zbritjes së Kuranit të Kërimit dhe pas ardhjes së shpalljes nga ana e Allahut xhallashanu. Ishte pikrisht e Bubekri, ky burr i madh, me imanin e tij të madh, i cili asnjëherë përkundër rreziqeve, që i kanosëshin ati dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk do të hiq dorë nga kauza dhe nga ajo të cilën e kishte zgjedh zemra e tij në lidhje me këtë fe të cilin Allahu Gjellëshanhu e zbriti për njerëzët e për mbor u metin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. E lusim Allahu në madruar që në vetë në ban për e tyre të, të cilve morim sim dhe nëzirim shambuj nga historiku madhështor i këtyre burave që shëshruan pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Walhamdulillahi, rabbil alemin.